Dem tar seg om online. På båda startat där. På? Okej, jag vet. Det är på bästa namn har spelat kaptenen. Bästa form. Spelar man? Skata, ja. Okej, två luna gardinerade med Chico's Trian Life. Përshën detje krejtve, gjemë si jeni, si kaloni. Krejt që janë live, gjemë sonde, lujmë Pro Club. Pisot jo nisim të lujmë edhe me ekipën e Shqipëris. Sonde kemi lojnë e parë kundër Zvicrës. 10 ore e gjysëm ja fillojmë me lojnë e parë, ndeshjen e parë. Edhe 11 ore ndeshja dytë atëherë. Të dy lojat janë kundër Zvicrës. Si e shihni këtu në Pro Club jemi dikundi, okay, 11 lojtarë të jemi më në fund. Jemi shumica të lojtarë të Zvicrës edhe Gjermanisë, edhe një kemi të Italisë, janë krejt shumicat janë profi, domethënë luajnë në për ekipa shumë të mirë. Edhe në Food Champions janë shumë të mirë lojtarë. Ja të link këshikët në chat. Djem, sot tash kur të luemi, unës mundëm të folë shumë. Po të folë këtu me shokët që jemi të lujtë, që është një loj shumë e rëndësishme. A është në regull t'ja fillojmë njërë? Ta është djemë t'ja fillojmë një lojë mirësore. Për nëzëjmë je pak. I kemi lojë 3-4. Po mungojnë edhe 2-3. Kam për momentin një lojë tjetër, por t'ja fillojmë. Elsoni ka me marë pjesë, po sonde nuk ka ashtën se Bepi ka shku në Gjermani edhe kthehet shumë bon. Andi a jo më vonë genti? Jo, Andi nuk je vonë. Djemë ju lutëm sidomos modove, nëse hynë shumë veta tjerë që janë live, shkruni se s'mundem të folë, do më thonë, sot me shikust, se Bepi e luaj shumë e rëndësi. Donart, mirë falimderit, ti si e? Hello, Bisha, përshëndetje, ditinjo. Hajde të nisim e fitore, inshallah. Fitone në krenoni, po, që djemë Zvicra është në shumë ekipë e fartë. Zvicar, mirë, ku je o gentë, ja këtu, tu pregatit tash, tu lujtë. Ok, plashko, veç fito, ishallah fitojnë. Okej, ta është gjetëm një kundështar. Sa kene vëmë që është shpimë gjithë? Djemë që ta dini, kjo është në loj miqësore tash. Në 10 e gjysëm ja fillon loja kundër Zvicrës. Në këtë në shpilës të është me... O, dhe në mitë... Tër progla o shpille. Vejs njët, aso hët eventuel njët, vës virt shpet, a brangër s'ma o sikër.
S'keni nevoj me mbot zemje se të fort jeni. Hajde, ja fillojmë njerë, lëmirësore. A jeni gati? Hajde, krej GG edhe fitore, hashtag fitore në chat. Po, Arbi asë nuk është. Arbi nuk është? Ja. Pa shu shtype sa artin edhe i kështë. A, së mundët. A, oke. Shkrojti bas 10 minutat këtet. Oke. Bravos. Gajde Shqipë! Shqipërit një ke! Në jenë me gollin e parë. Djemë, kush nuk e din, nëse jemi... Tash për momentin jemi 5-6 lojtarë të lujtë. Une jam kapiteni e në i luj krejt ato lojtarë që janë të lirë për momentin. A për ndryshe kam lojtarin, ja bashky me atë dverdën në kry, në kokë. Po, live jam. Doni. Për ndryshën me disë jam. Me disë ka në qëjtë rashtu. Krejt. A. I... Ska gajna. Sa gjatë e këtë domë? Apo i lënë, lexon komentet, jo djemë s'mundëm, që jemi të koncentru. Edhe s'mundëm. Jam të folë me shokët që jam të lujtë. Oke. Okay. Bravo. Doni. Bravos. Hajde shkojmë. Me dis. Ona. Bote. Qëfar goldin adhan? Pse nuk përnim atana? Mundem me regullu, po djem ne du të koncentruemi rendin tjetër, se gjdo jave, gjdo të djerit kemi loj, edhe për rendin tjetër ta regulloj. Salini, ashtu. Doni komplet vetimi. Penal. Huk puta.
Bravo, Svezi. Hajde, Doni. Bravo, Doni. Donat. Yes. Hajde, kreć, Gigi. Komenta. O, čvar fauli. Da se kej mi kom, samo se. Ne faulan, portirin. Bejzi, a co ka... Doni? Bravos, da. Donat, bravos. O, kuškoj. A u nebura dža se šuče, trije a tu invent. A je poškoja, da, a se kiša ić. Stiku na djelat, kuškova. Nem bajta dret. Bravo se. GG, și prietnică. A jam von, mi lot jo, se më 10 e gjysëm e kemi lojnë e par, kundër Zvicrës. Tim duhet edhe drejsa ti ndrojmë, a, ti bëjmë kuqe zi. Duhet pa tjetër. Po. Ok, ja. Bravo, boti, ej, čar... Čar trubi. Čar ndarna. Doni, medis. Donat. Bravo s. Ndaraj, boti. Došta, mundaš. Bravo se. Medis? Penal. Niste 2-3-10 e kini lojen. Po, djem 10 e gjysën, do më thonë edhe 15 minuta e kemi lojen e parë, kundër Zvicrës, lojmë 2 loja. Njëm 10 e gjysë, tjetërën 11. Ashen online? A nuk bonet, se problemi ashen duhet në parti ty. Ne, zbonet. Leo, čau Leo. Prit tak še špet. Sa jam 80 jam. 80 për momentin. Doni, me një. Uuuu.
No, çfarë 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 udhi po. Bravo, s'donat. Mbrapa do në... Ej, penalt, kuq. Cheat a story. Ah, po, në story duhet me cheat. Në Instagram. Ok, ta qes. Ta mbaron një lojë, kur ta mbaron një lojë. Ba, lojtarim është total qatë. Çfarë topi. Ah, se a çiti kvati ndjat. Okej, portier. Oh, çfarë. Do në atë qëka? Djemë falni që s'mundëm t'i ledzoj komentet, po duhet të koncentruem i këtu. Do në atë qëka? A, është qëka? Unë e shtypa, e pe, e shtypa unë e x-in, po se dha pas, atër vetë dha, ja dha ati, si e shtypa ma. Mashine. Kush është lejtari ma e mirë që ke? Djemi janë krejt lejtar të mirë. Opa, hiken. A jam vonë në Gent. Blendi jo nuk je vonë, se tash më 10 e gjysëm ja fillojmë lojën e parë kundër Zvicrës. Redi Geri të fa, please e emrin se të shofë gjithmonë, s'ka problem. Hajde jem të bëjnë Instagram një story, që jemi live. Mos na qitë në fota. Kush? Man City. Qo? Mos na qitë në fota. Kush ta? E, në chat. Jo. Ok, e postova në story. Që jemi live. Pa, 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 pa. Ua, kush tremi. A u dëbi, im qat. Ta bëj, pa kemi kohë për një cigare.
Okej. Rregullova i dhash do pik që të bëhet më i fort. Okej, tash çiti më ndonë më. Andrew Johnny. Tash kush na mungon? Mbrojtësi i djathtë. Qendër mbrojtësi, ja? Gjeno. Doni? Apo nuk ka Doni këtu? Pra. Skorpioni thot, ty Gate duhet me të fut në Face Clan për FIFA. nuk i njënja ato djemë të gendë. Po, edi, ashtë të vërtet me ndi, mundën me regullu, po problemi ashtë në se une nuk i ndëngjoj atër, nëse regulloj. I ndëngjoj gjërë me 2 sekunda ma vone në sa shmirë, nëse s'mundëm t'i ndëngjoj mirë. Dhem, qëfar me ndoni ju, atë fitojmë kundër Zvicrës a jo? Edhe nëse fitojmë, sa me ndoni që të fitojmë, ose tupim? Batla Vasiti, po e shofë se e aktiv, ama të lutëm më shkryj 3-4 herë. Kapitenin. Ja pritëse, nuk dhe gjonë bej si cashën këto, gjitur. Në se vëhën? Të Norin. Po. Ta hajmë një banane që t'jemi gati. Se nuk dëgjonën, veri besa njërë, folë të shidoni. Vërë doni. E në ta bojmë pinë fillim defensiv. Duhet pak ma defensiv të jemi sigur. Edhe kur të jemi defensiv mirë, atër për para i fitojmë. Në më thomë doni, jo agresiv të i shkoj si që pëthejë majrët. Ma e farta është në... Po. Djemë shikus, kretë thunë, aha, njëri thot 7-1, fitojmë, njëri 3-1, 3-0, njëri 20-1, tjetëri... Dë thotën, fitonë të likun 50-0. Su jera pa që lujnë bashkë se po t'upim dhe... Po, qëfar është më rëndësi, djem, vërtej është në hera parë që lujmë do më thamë krejtë komplet bashkë. Kemi lujtë disa herë për shemë vetëm me 1-2 shokë se bashku, po kështu si ekip është luja parë që lujmë me Shqipërinë. Ta është në të ardhme sigurisht edhe të ushtrojmë, të bëjmë një ekip shumë të mirë, e në besojmë që të arritin diçka edhe kualifikimet. Në të ardhme të atregoj edhe grupin tonë, si mduket se kemi kundër Rusis, Zvicra, Saudi Arabia, Algeria edhe Barbarosa, se di si qut një ashtu, po, Barbadosa ashtu. Gaming Ship, ku jeni? O, Shipe! Ja, ku jemi? Tu pregatit tash edhe 3-4 minuta, e lujmë lujen e parë, po, doni? Po. Po, ashtu.
Se me sfusha është në gjërë zemra, doni. Do thonë neve ty duhet të harmonojmë perfekt, e ne ta mbyllim shumë. Po, oke. Okay. Okej, okay. Gëtini oke. Okay. Të bëjmë. Po. Okay. Jo. Do të koncentrohemi. Djem që të dini ju që jeni live këtu të këshyrë, unës të komentoj, të koncentrohem komplet në loj, sa është në vërtej loj shumë e rëndësishme. Elsoni është në këtu, po, bablokun të inë e Skenderi. Isha la fitore. Një lini, ha? Po, një lini, edhe neve dy gjashët, po. E? Shaban Maradona, na. Fala ke, Shaban. Maradona. Ja, vas tjetër, e, ok. Luj ti mos tanin për neve, ok, super. Loj seriosisht fito 10-0. Alun Elsoni sot s'mundet se është në pushim. O Gentiana, kime bëm video me Elsonin. Sigurisht që po në të artëmen. Filo u bo 22-30. Po u bo, po du t'i presim, mduket se ato ftesën a dërgojnë, a? Hej, Arbri jam, Hasani, emrin Erblin, përshëndetje Erblin. A fitoni në SM, po, 1 milion euro, jojo. Ah, okay. Zvicra edhe 5 minuta është gati, do më thonë duhet presim edhe 5 minuta. Të marrë shpet një uj, edhe dvi me njerë. Hvilket taste? Ah, nein, ich drücke nicht. Nee, weil ich muss ja das Spiel sehen, das Ganze, damit ich weiß, wo offen ist, wo ich zumachen muss. Nein. Ja, war bei mir.
Po. Po, oke. Okay. Kure kanë ato kornerin, unë jam gjërë aty ke pesa direkt në fillim për shemull. Në të vija ju që ka atë shtyllën, të vija direkt edhe ke mua aty për para. Se besojtë sa aty të shruer. Po. Ashtu. Mm. Doni qenë dhe brojtë së neve qemi, për kornera. Të këthejmi mbrapa, po? Jo, jo, rini për para ju, neve këthejmi mbrapa. Brojtë si djallë, brojtë si majnë të dhe unë e gjashtë. Këthejmi mbrapa. Okay. Kush lund? A dhe bufonia? Hajt, djem, bismillaj. Në ta da ti hekim. Hajt, djem tash. Ja fillojnë. Krejt, hashtag fitore. Djem janë 105 shikusa që na shofin, du të bëthën të shtrëngojnë pak. Bravos, bravos. Mirosh. Bravos. Bravo ordem. Shkoni, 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 shkoni. Ashtu, bravo, zdoni. Shkoj direkt. Shkoj, doni. Bravo, bravo. Doni. Do një shko ti aty për pare, une trim brapa. Bravos. Shkoj, do një, shkoj, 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 ashtu. Shko. Ep, brapa. Bravos, nadi. Shkoj. Offside. Bravo, Stjem, bravo, Stjem. Ska gajle, ska gajle, zdode. Su bođa. Bravo, shkojmë. Do një rrim brapa, ose... Portier, portier. Rrim brapa, rrim.
Ah, stimmt. Die Chefin Tüten. Joni, Joni, ja. Ja, Andoli. Hai de mei e të mbyllim. A, shtu shkojmë. Bravos. Ikim. Bravo, Arbe. Shkoj doni. Bravo, strim. Shkojmë. Që ndodhe? Ah, faul për ato. Bravos. Bravo. Shkoni. Ashtu. Edhe një. Imi. Bravos. Shute. Shute për para, djemë. Ska gajles, ndodhe gjam. Tjem kemi ko, Duhet pak ma ofensiv ti bëjmë pak ma pressing ma tepër. Shkoni mbrapa, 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 mbrapa. A, shubesa. Goli, goli. Shto. Bravo, Doni. Doni shko pak më djathtë. A, shto. Doni, shef brasko, ja. Partier. Ej! No. No, skal. Ska gajle, djem dodi tash, koncentrohemi. Të regulojmë. Co nëse ja fillojmë këshu atër, hupi ma lojëm. Rasko? Shpil x, me x pas. Ma të e për x, a pa. Ma të e për x, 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 se shu. Po, e në shef pasin 67%, shumë, shumë, shumë dobet kemi lejtë.
Po dhe shumë e frikë, a, doni ashtu e ka. Ajtë se të regullojmë tash. Po, vërtej, shumë vetë ishte. Në mbrapa kur është rrezik, ma mirë shutni, që sa ta upim. Do një shko për para. Ska një në mirë është. Do në trim brapa. No, në kushe ashtu në... Ja, Donati, immer frei. Bravo, ole, blokaj, shkoni. Offside. Jo, kështu duhet, mirosh. Ka në Donatit aty shumë lirë jam. Ska. Goli. Doni shko. Ashtu. Doni shko në të majnët, ashtu. Shkoni për para. Gabimi jon, kështu veqe i kemi bo. Doni ma qet, ma... Djemë, shefni, dini jashtë pi ashtu. Se janë 3-4 vetë mbrapa. Këshu vetë që janë të lirë. Ja, pas të abojnë. Ja, vetëm brapa të rrimë, kështu e në smundën shumë këtë duen. Brapa jo atë shumë rëzikë për para, ajtë duhet e në një atë japim tash. Shefin këtë dyshi ashtu. Janë të bërë diqka.
Shkurt, ja. Dhe, dhe ishte. Bravos. Ska gajle, mirë ishte, mirë ishte. Do një shko pak ma përpara ke një. Mirë ishte, mirë ishte. Joni, joni. Po. Gabimet, pa dhe, s'ka gajda. Doni, djath, doni djath. O, se, hene kështu mirë ishte, super. O, oh, blokuar, komplet. Ah, ej. Një minut më mbrapa e bonën. Portierit është... Unë s'kam për e s'pronë, mua... Më blokua komplet. Shkoni, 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 shkoni direkt. Jetë si mbrapa. Bravos. Ne, qëfar topi, Marius. I për para fish. Marius, hajde. Me dis, me dis, me dis. Doni, bravos. Bravos. Të parën, të parën. E, më brapa shkojnë. Kretë, komplet. A, ashtu shkojnë. Anë në djaftë. Po, unë se priqa, gjithaj pas, asë së ndali njerë. Ajde, tashi. Shkoni, shkoni, shkoni. Iko, iko. Ajde. Ajde, për para fjesht. Fjesht për para. Koli? Aaaa... Ah. O, zarë për kërë. Ti besa ma i miri. Me notën, atër une, atër ordën play, jo, ma bloki, noli, ordën play. Ja, ma e mirë isha. Me notën. Okay.
Djem si e pat lojën e parë, na fitun 3-0. Ashtë lojë e parë që e lujmë neve, prandaj pjesën e parë sa se dishim njerë ku jemi. Kur nuk e dinën, shoku jo që i lunën, ashtë në gjruer pak mazort, po tash lojën e dytë kundër Zvicrës, shpresojmë që ta fitojmë, t'i apim krejt gaz. Dhe sa, epja kapitejnë Nolit, e në të ndrojë formacionin të regulluar. Ose ma mirë apo ta luajm 4-4-2 me 2 zeksir. Edhe po prafësisht njajt ashtë nëse neve so, si ashtu i luajm. Neve i luajm lojtarët. Pritë... Ma mirë të lujmë ashtu si duhet, ma mirë të fitojmë 1-2-0, që sa të umbejmë 5-0 atër. Ej, lësho, ja. Marius me ndërgjon? Edhe... Tu i arbrit në të dame? Jo, s'ka gajla aty, apo jo, në bank. Jo, po? Shabri, Marius, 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 s'ka mikrofon dështë. Të shkruani në chat shpejt, ashtu, doli, ka dalë. Okay.
Jeni... Po? Jo, neve duhet të ushtrojmë, duhet të ushtrojmë, duhet të ushtrojmë, që të ashtu, neve s'mundemi me një loj të presin të afitojmë për shembull Zvicrën direkt. Hajde të koncentrohemi tash i gjitha, ne. E në matej për xxx pasa. E në ma... Bra pa ma mirë shumë një për para, që sa... Djem notat i pat, shumë dobet kemi lojt. Unë e kisha matë mirë, shajse s'u ndërgjë. Cë të em? Tash. Cë? Po, e në kjo cë të em qashën e kam bo... Pra fërsisht. Të dalim jashtë. Besa dit, shpil fërlasën. Djem dule se bepi një lojtar se kishtë lojtarin ashtu si duhet. Plus edhe unë mundem të reguloj këtu pak më mirë. Gati. Rysa... Doni do ta. Jo, ma mirë medalja dhe me bo ekipin si duhet, ose lejtarin si duhet, se sa... Klysh me ceto jenë. Ishte bryder. Po, po, pa problem. O, ni problem. Brasko aus Deutschland, München. Po. Hajt gati, hajt. Me bismillah, t'ja kthejmë lojën.
dei gatti. Non avete un'idea, ma... Shkojm. Puh, rrava pra tjerë. Doni. Kushi... Djem shefni gjë loje, na? Ndiq një loje, nëse për ndryshe në aprishin komplet. Vullis brapa. Bravo, Orden. Shkoj. Aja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 j
kurrë atë nëse bëjnë qëfar dumi. Bravo Noli. Hajde. Trim. Anës tjetër. Ma mirë për tjerë, nëse e kejnë topin kur e shutër, ma mirë anër, se kejnë nga 2 metri kanë. Bra për shabit. Bravo. Hajde shkojmë. Bravo, Donat. E në krejt nga 2 metri i kam, shesh? E në krejt nga 2 metri i kam, neve. Po, neve s'kimi, në shëvë krejt nga 2 metri kam. Hajde. Bravos. Bravo, Trim. Kurz, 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 kurz.
Schatz, ka gajtë, mirë është në vim të është në Schatz, sa. Ajde, atak. Ma XXXX ma të i për tim. Ke prek. O, shif për tim dytën? Ashtu. Puuu. Bravos. Ai, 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 siko. Ai. Po. Shef, ja, tak, tak, shef sa lit. Me x-at. Ej. Ej, ej, shkurt, shkurt, së për ndryshe. Ato e din, gjitha ashtu e dinën, si, ku, qëfar. Bravos. Aj. Shut. Bravo, bravo, bravo. Hajde t'japim një ata shpara. Si. Normal, tash i lujtë ma mirë pak, po prap se prap duhet shumë ma qetë lëmi. Ato lujtë 3. Po. Po. Ashtu. E di, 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 di. Ashtu. Ashtu. Ja. Pa to e kam suhur, neves e para e për shemu që luemi, edhe bojmë ala gabime, po kjo është në kur të ushtrojmë të shi gada gada, bojmë i shumë atë fartë. Duket se gjithë golla që i kemi pranuar. Ashtu. Minimum 5 herë jemi i vetë fajtor. Goli. Bravo. O, qëfar pasi fliqt. Ja, në është fisht. Shajse. Bravos. Ebni. Shef, ato nga 2 metri i kanë kretë.
Thomas. Brawo. Brawo. No już to. Ale szkoda. Talen mene i vei. Bravo. Ja, annars, Lini. This. No aż to jak szło. Tak. Ja. O, szaby, ale nie rdłuż to direkt. Goli. Brawo, jak szło. X. Brapa. Daj njer me dis. Bravos. Shko Donat, shko. Ge. Bravos. Shko, Shaubi, shko. Direkt për para, 16. Jawohl. Jajajajaj, s'ka gajle, mirishte. Shko. Brapa. Donat, ich kom. Hajt. Gdje Donat? Jak to? Przeszłem do Donat. Brapa. Goli. Vet. Sedam, a što? Bravo, škojem. Prepara. Varta. Ajde. Ja, me... Qfar fati, e krin nga 2 meter i kan bo ato në brapa. Me dis, ooo... Lojën e dytë kishim pak ma te për shansa, po
prapë se prapë duket se semi të ushtrum hiq me katë ekip, me katë ashtu, po besoj se nëse ushtrojmë 2-3 herë, 4 herë që ta dihet çdo një çfarë bënën, bëhemi shumë shumë më të fortë. Edhe në të ardhmen atë rifitojmë krejt loja e tjera. Por kështu ishim pak okay, është loja parë, shumë gabime mbrapa kemi bë, po veç shnosh me kanë. Djem, dëngjoni? A të lujmë edhe një loja, po qëfar të bëjmë? Duhet pa tjetër nëse nuk ushtrojmë. Sa loj keni, i kishim vetëm ato dy loja atje. Po s'lujta ma shumë mirë. Ok, ato të Zvicrës jem lujnë që 2-3 vjetë krejtë bashkë. Neve me një lojë, normal që s'mundëm i të lujnë ashtu si duhet, si kanë lojtë ato. Skorpion s'ka gajle, që të regullohen. A ka më loj, ja se di, të shofi njëra 2-3-4 lojtar plus. Nëse nuk vin, atër lujmë Ultimate. Sa ty isha të lujt, i kam 7 loja, 7 fitore. Vazhdojmë aty. Ok. Aj. Doni ti trish apo ti kish? Po? Cë dem? Duhle komente, a po lez me plan za fet. Si the? Po, ma mirë, që kështu prit të ndroj shpejt formacionin, që kështu si shtë gja. Po, ma mirë kështu. Aj, natën. Në besa kunç? Na, play vegan big. Kush dhije, Mariusja dhe Arbej vina për jo? Donat bisuda? Sa është problem, nëse jemi 3 veta ose 4 veta, është në pak problem atër, më ushtru. Ikë një ditë tjetër. Po, shumë gabime veti kemi, po.
Beşte do down your hinger. Вот дети геймер ТФ, перша дети. Рад хлайм і дивниць. Чварка шуй далі. X, po, shumë mire keni, po, prandaj është mirë nëse ushtrojmë, atër imësojmë ato krejt, ama pa ushtrime është njajtë në futbol, dhe nëse nuk ushtrojmë, është katastrofa atër, vetëm bojmë qëfar dume, ato krejt e dishin qëfar bojmë, krejt me El Nishin brapa, të tre mbrojtësit nga 1.97 i kam pas, e në 2.6 i kam për shembull të mëdhi, dhe ti, Asni dy luftim s'mu dëshim t'a fitojmë neve. E ne pa plan, e ne pa... Po. Jo, po unë e thosha, për shemull, me mes, për shemull, aty. Jo, oke, okay, di, s'mund është ta shofish, nuk e shefen, bajnë tërgetë, se di, po, du të ushtrojmë. Du të për shemull vetëm 1-2 të foli, të folim atë për kapitejni dhe dikush tjetër që e shefen atë për pimbra, për lojen. A ato për para, për shemull, është normalisht, x, ma shumë. Atë për shemull, dikush nëse shkonen, si donati që shkonen gjdo erë, ausen, a i për shemull, duhet thotën gjurët perfekt, ej gjuma, po prap neve se lujmë. Doni, ajde ta lujmë e në njajtës. Ec. Ec, shikus duen këtu që janë live, duen qofin. Njiko. Dhe jem këshu të lujma, po me 4 veta, normal unë e thama, jemi shumë pak veta. Në fja 1-2-2. Jo brajt, po eng. Prita bëjt se to N. Ok. Ja fillojmë? Në e doni, po? Ok, bëve, regulloj shpet. Pse... Unë e bërë CTOM. Po ashtu bërë ti CTOM e në imi të luatë RLCTM ose këshu dishka. Apo jo.
Po. Ajë se mirë ashëm. Pse nuk dëgjojnë lojtarë të tjerë? Sebepi se kam regullu une, mundem në të ardhme të regulloj, po problemi ashtë nëse regulloj, unë atër 2 sekunda ma mbra pa i ndëngjoj krejt qokët. Po në të ardhme neve gjdo të mërkur të ushtrojmë, se ishte vërtej loja e parë që kemi lujt bashk. Ja, djem Zvicra u bo i dyti i gjithë botës, e në normal që neve na fitojnë ato, vërtej, dyti në botë u bo në ato Zvicra. Ba, para ca muja, bo kur ishte ajo? Hmm. Si? Arabët? A neve s'mundëm i njerë kaj, jaj, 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 jaj. Po, ama neve du t'im bajmë ashtu, bravës, du t'im bajmë ene... Ja? Po gjithëm e dinë si i e, ne gjithëm bajmë për shemull. Jo, shkoj, ama neve prap, se prap, kur luim pro club, për Shqiprin, du t'i apim gaz. Po, ashtu. Po në plus të delave ti kemi loja tashi. Jo, duhet pa tjetër të ushtrojmë, sidomos tashi në fillim duhet 2-3 erë, 4 erë të ushtrojmë në javë. Nëse duhemi të bëhemi me njerë për shemull matë mirë, se për ndryshës kemi shansë. Na prishin atër. A neve shqiptarët jemi pak gjak në zetë për shemull, e ne me një nërvëzojmi. A pa ushtrime normal që umbim. Po prandaj du të lumi që ti bëjmë matë mirë. Jo, kjo formacion është... Nuk je anë shumë i fartë. Bravos. Ajde, GG, kret! Apo luën, PUBG në e kush. Unë ka njerë, kam lujtë PUBG. E në kurse kemi topin, do më thonë zdut me tasten me sprintin të shtypim, se për ndryshe... Oh. A, shtu kretë për pare, në kure marim pasiv, op, ikem topi. Po, Po, pa jo, kur ushtrojnë atër e din që farë të bëjnë.
Problemi është në informacioni është katastrofë. Ja. Po. Kujtë të thush? Po. Jo, duhet pa tjetër. Planoshim për shembull 1-0, kreto, e di, me të bërtitur. Dishin gjithë, e në plus mbrapa i kishin gjojër 6 për shemull, a 7 vetëm berishin 2-3 për para i kishin anash. Po, asho ato e në sigur ser defensive kam bo, për shemull ser defensive në që ti luja atër ultimate dhe do loja 4-0 fitore. Po në stream të luj. E, 7-0. Dhe të luëm një kret ma shumë xxxxx në qofim. E da jo, është ndër ato super lushim. Po, edhe në këneve kret për para shkushin, shemull. Jo, dvin... ato sa mbrapa rishin për shembull, perfekt, alles po. Po. Po, ama për shembull portieri nuk e dinte kur e kemi topin neve, për shembull,
kur ja epshim portieri, neve s'kemi bo plan kujtja ape, edhe neve sulmus për shembull ato kishin 1.90 shembull. A neve nga 1.70, nga sa i kishim. Edhe si ta fitosh dy luftim atër kundër një që është në 2 meter brapa. A ato e kishin një sulmus që ishte 2 meter për shembull. Oke, okay, Arbi e kishtëm duke të të madhë, po. A i s'kishte headset edhe prandaj, a ma tha, rendin e kalum gentjen e tha, mos u mërzitni, se kur të ushtrojmë bashkë ta, ta shofim, tha, të bëhemi tepër të fartë. E në kur të vjen e dhejtë mirë, e në këshu për shemull, bëhemi shumë ma të fartë atërë. Po. Po, ashtu. Po. Po. Jo, gjash që është në gjërë njari ambisin mitë kena i tjetëri e mbyllën dhe mbanën brapa. Ama neve nuk ishim gështafë të përshemull, për para vetëm garençim, brapa njari flinte përshemull, ala. Po ja kur bon kështu sente. Epa, ato kanë ushtruar, neve jo. Neve ku nuk ushtrojnë. Po. E ne, fitun? Ne, plus, po, me një nervëzomi e nëse mbajnë ma pozicionin si duhet. E ne vetëm shkojnë për para atër. Dhe të e kapi. Fejo Donati. Jo të bëjmë një ekip shumë të fartë atër.
Ja kështu për shembull se dim kur ja hapim portierit, për shembull si tapemi si ashtu ku ti bie portieri. Jo. Doni ai ciao ciao. Dem ai bis nächste mal, da. Der tjetër ner. Okay, chat tash jam online edhe këtu. Dem si u duk tash kjo loja. Se ato loja të dy kundër Zvicrës s'lujtëm shumë mirë ose kishim shumë gabime. Po, pa ushtrime, e na është normalisht që upim. Ta është të lujmë Ultimate Team, se i kam edhe do loja për me i bo. Për momentin jam 7-0, sigurisht që s'te mundem të gjithë 30 loja të luë, po baremi të luë edhe një 5-6 loja. Besion Shabani, luj Food Draft. Djem, Food Draft nuk luj se bepi duhet Ultimate Team sot me luj. Fund javë është në gjërë problem, se duhet 30 loja të tipojmë në Ultimate Team. Edhe, prandaj. Kjo është ekipi im, kush se ka pa. Hin luj pak Fortnite. Herolint, sigurisht në të ardhmen luj me dhe Fortnite. Hello, Loçki, përshëndetje, çlirim. Mirë veç ma shumë e bo pasa, po. Ajo është një kritikë që duhet në të ardhmen të bojmë, pa tjetër. Ok, këti një pëndarë se duhet më qurë nesër herët, këllë me përshëndetje, kalof shmirë shumë, Skorpiona. Këllë me shumë që ishe prezent këtu. Battle of a City për momentin nuk boj njërë mod. Ekzon se diu, jo s'mundem. Qëfar ekipe. Ta shof njërë është dikundi. Jemi në regull, ja fillojmë. Boom! Aubameyang, qëfar golli nuk dha. Besi Mazreku, mod please, moda për momentin thash une, s'boj. Offside, apo jo.
Van Dijk. Kariyer mod a mundesh. Jo. Kariyer mod të bëjmë brenda javës, sigurisht. Djem për juve kush ka lujt Ultimate Team. Edhe nëse luni, sa fitore keni. Pse s'po bon live stream a herët edhe ki ma shumë watching. Problemi ishte se neve sot lujtëm në Pro Club. Ishte më 10 ore e gjysëm. Nëse tjera fillosha ma para nuk t'isha e koncentruar shumë. Se di se nëse t'isha ma para, qarë godhim dhe, nëse t'isha ma para live, sigurisht që t'kishte ma shumë shikus. Çfarë krosimi. Se di si mundet të ajta fitohet kur ishte për mbrapa, po
No, përshëndetje Erion. Fitore 0, Endri. A ki qef me dit. Hajtë koncentrojme pak t'japim një gol t'ashtë se... Pa... Dajk shumë e fort është. Portier, bravos. Hajde shkojmë tash për para. E, qëfar? Ndallë me. Dhe më fali që s'fol shumë, po duhet pa tjetër me u koncentru pak. Se... Edhe gollin e parë ma dha prej kornerit. E t'japim edhe ne e pikur ne rinja. Çfarë topi. Ajde.
helikopter. Ajde, daš pressing pak, bojem. Oh, është normal kjo ajo. Unë dy shtylles. Okej, hajde ta provojmë edhe një gol t'japim. Ej! E la futbalin komplet. Ajde! Ajde! Ajde, shqiprijetnike! Ajde djemë, krejt GG, hashtag fitore, t'ja këthejmë lojen. Pjaq larkë që farë gullën dha. Eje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 j
Ku i bien? Ej, asnia lubię. Długie co offside jeszcze. Pies afar, e vazhdimit. Ajde. Ej, no. Giata. Nuk e don, nuk e don. Jaj, 21 ta gol aty ty tre shanse. Aj me i gol. Ku. Po, dhem kush nuk i jep gollat i pranonën. Unë i kisha shansa, po kur se don, se don. Ja.
Hajde, baš čujem. Basic, please mode. Hajde vaš zove menjera. Ok, gdje maj... Kundështari që e kishim ma para, e kish ekipen shumë ma të fartë, a ky ka duhet pa tjetër me fitu menjer. Dhe Shqipërit një ke. E kapi. Blank, mashina është blank. Hajde shkojmë Kristi. Hop. Oh, të vetin. Baba Ronaldo. Afet, unë jam në pushim, oh bro. Okej. A, shumicat kam pushim, po. Sa ju e kryte shkollën. Ej. Tash, hajde, Havertz, hajde në dalje tash mace, 3-0 s'ka shans. Na shtu, bravos, vazhdojmë. Te shuta i 0 shuta. Po gjetë kur kime qita atë videon, djemë, videon e kam bo, po se kam prej hala komplet. S'kam pas ko iqë, se kemi pas edhe njerës, edhe s'kisha ko për me kry videon. Por besoj që ka t'jafë, duhet me kry pa tjetër. Djem, ka sa vjet i keni? Shkruani shpejt në chat, ka sa vjet i keni? Po, në kjo ekipën e ka... Super Machine! Me 5 mbrojtje lunë.
me 5 mbrojtës. Së më paske me në kryj Weekend League, zbesoj ta kryj, jo. Okej, 13, 14, 19, 16, 17, 17, okej, 12, 10, 18. Pum! Okej, e imja. 19, 15. Denisi, 16. Okej, su bogja. Çfarë topi. No, vandaj, çfarë faulli kjo. Golasso diem! Shka bë me këta numra, se veç sa hina me këqyr blart, sa vjet i keni? I veta sa vjet i kanë edhe shkrujten numrat. Costa. Poch for golden love. Gjeti pse s'po hin Leif Elsoni. Elsoni ishte në Gjermani sot. Edhe Katjaf ishte t'u bo shumë video, edhe prandaj s'kishte ko me hi Leif. Upside.
Jetë ku martë Kosovë, a ka në esen ma shumë për mu. Për mu se veç unë prej modave aktiv. Dhe lënë fillim me, në të ardhme sigurisht që të boj një grup në WhatsApp me krejt modat edhe atër të shofim. Bash në atë moment të ndalë. Kurse i koncentruar. Qipri etnike. Besmiri vlavi getit kjo është aktiv. Po, o bejzja, po vini në liqenje e batlavës. Jaj. Ajde porter. Ajde kondër sur me njerë. Bum, Ronaldo. O kreve baka. Si arush. Oh shit. Po t'jem. Ej, faul. Penal! Apo. Gjetë ka shkru në komente, po ta shë ledzova, po. Ej. Gjell.
për balaj, a jam von. Sati është 12:30, do më thonë, është von pak. Jo, ja, jemi që një 2:30 të bo live. A 3 ora, se di sa është bo. Po ishë Besmir Bossi. Anës tjetër është. Do më thonë të kjo dhomë. I kemi 2 PlayStation që i kemi regullu. Unë kë një anë, a i kë anë tjetër është. Ronaldo be babaçko be maşine. Shumë bile në me. Hajde, krej qëti fitore. Aj, qau e shute ma. Fitove? Gure hejtër gaming cimer, jo. Ue, besim, rallës tjetër, jo tash. Të shofë njerë, a është dikun top 100? Kipën të mirë. Duket se jo. Duket se jo. Shina është. Të dhe me njëra? Jo, jo. Po, doli në ekran edhe. I, Havertz nuk e dalë. Gjetë bërë një vlogë me lësonë një ditë. Kismet po. Ta bojmë një. Drillon ajë natën. Faleminderit që. Drillon ajë natën. Kjo gol ishte për tyje. Oke, okay, kalosh mirë në pushime, Drillon. Fëllë me shumë që ishte prezent këtu. Bye bye, iku një tjetër. E kishte ekipën e mirë, por fitum. Ja dam një 0 e pas që s'ka shans. Edhe iku. Me lert vishta pro klub. It's a merkis. Ashtë kërt? Po. Më kështim shafe që lëshim. Vetëm pa të pozicionin, ishkonte. Ja? A.
të thoshtë doni. Pa. Do shta fjesht pak ashtë në mirë të ashtypish, ama jo shumë. E, jo të ambashmo së. Ashtëm. Përmen me emrin Afet Loku. Afet. Përmen Blendi Red Jai. Besim Azreku, hajt një për ty një gol. Hajt. Hajt me njerë një. O, hajt. Hajt Loku. E, nuk e zonë, se kapi. Aj. Dhe vazhdojmë. Qa shuk. Qfar gabimi. Ronaldo, baba, biro, mashine. Besi ja, kjo ishte golli për ty. Emrin, Ali Tefiki, përshëndetje. Sa fart lujta, nuk e dha gollin. Uj. Babacko Ronaldo. Emrin please Blendi Regjaj. Emrin Arber Berisha. Beron TV. Denis Demaj. Ej. Beron TV.
Hasani Emrin Arber, please Arber. Rinor Gaming, përshëndetje. Uuu, qëfar. Bravos, bravos. Ja kapa. Puuu, shfar goldi më dha. Këtu e lujt e mirë. Dushtë ma para t'ja marë. Zdushtë të la atë shumë kili mili t'bohe. Në fetë, o getë jepe për mu një gold, oke. Okay. Tash. Ej. No. Hajde të japim tash një gol. Një gol për mu. A një ka, për... Ali, po. Për gjithë ka një. Bravo, sei c'ar fatti. Ehi. No. Koncentrohemi pak, që tapim për gjoj një aktu, një gol. Vamos. Hop. Tak. Hop. Oho. Uf, Van Dijk, be maschine. Portier, bravos. Hajde Ronaldo. Ah, shto. Ah.
Po. Ej, sot mot. Ka mot sotë. Son dhe jo. Djem, si ishte golli? Ok, të do me nejtë hala live e jo gjatë. Gjeti krejt live-et, ka mu kanë aktivitëm mod bonë në valari. Besi Mazreku, fele me shumë. Nëse je aktiv shumë, se të kam pa keqan disa e këtu live. Aris Govori, përshëndetje. Theva. Bravos. Tak. Ej, Paul. U kry dy një fitoj Brazilia. Bye bye. Bye bye, katër një u kry. Apo tre me një Brazili. Beron TV, po edhe ty të kam pa. Edhe unë jam. Po. Trenja, ok Ali. A my të që ta ekip. Oget, me qa dush hina se nuk ka ma shumë se une aktiv. Okej! Okay. Djem, sa like-a jam boderi tash? Ekip. Mire ka. Kundushtari. Sokol Loku, përshëndetje. Djema nuk u flieta që jeni alla live këtu. Se mu ga da ga dal 58 like, super. Bonë një draft tjetër. Një 1200. Një draft sigurisht që brenda javës të bojmë.
Boom. Oh, Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo. E dhive komplet. Njërë me 4 jam qutë. Okej. Sa të rinë ti, qitu më ki. Okej. Adem, si ishte kjo, gol? A ju pëlqej, a ju pëlqej, a jo? I vrau la raskata. Oh, jo, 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 vërte i vrau la raskat. Ej! Hajt! Hajt, Havertz! Po, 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 a bon share në Insta, o get, please! Jo! Oh my god, që gollë! Bravos Van Dijk. Bravos. Qire qëfar super golle i ki me jav genti. Lujta portierin. Kana e kundërt. Fahim ishte. No! Futbolin komplet. Ej, se buri fintën. Bravos. Kundër këti shumë shansa kam pas, po. Oh, what? Oj, zë, nalu! Hajde, portiere! Gol. O, daj, daj, get. A e bona afet loku mod se është aktiv. Jo, për momentin se kam bo. Zimër jo. A mundesh me ma përment emrin Aris për shëndetje. Kismeti im në FIFA është apa gol për jashtë 16. Po jo me finta si që bon ti. Okej. Okay. Nooo, pëse e boni upsajt? Nooo, fëllë më... Por tjere? Mm.
Çdo herë pasimi i fundit. Hajt Ronaldo, hajt e gol. E, penal. Ej! Na, e, qfar fati, ej, dy herë del për para, dy golla jepën, a une 100 herë nuk e... Ajajajajajaj... Ej, faul! Uoj, oj, oj, oj. Ej, vetëm faulën, vetëm faulën. Jete, al... Ti e lind veç për super golla. Të dy Ronaldo t'i ken ekipa. Po, të dy Ronaldo t'a e bon mund të vjet loku e afer atë jo. Ku je o king. Përshëndetje Brett Lin. E për golla ti, ma i forti e fëllë me shumë. Hala qut koka, po. Vrite me G-Gold Manin. A ke një animi boç për një atra jaf. Vetë për pushimi, no? Ajt. Qfar, shuti be Ronaldo be, qfar ashtë kjo? Ej, ej! Aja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 j
shkon dhe në gol, po, si FIFA e kisha të parën, 2008-ën, më duket. Pa! Hej, kjo faula. Jo. Duket se atë edhe miza ta preke, e bon referi faul. Hajt. Hej. Ej. A dush me bo vlogë me Elsonin, do shtë atë bojmë. Sa është bilanca, cila bilanc? Hello Shqipe, Tila, përshëndetje, si e? I love it. Oh, yo. Jenta mundesh edhe mu në FIFA në dhe mi bëllë e tani që përqin të fort, po arris sigurisht që gjë lejtar mundet bëhet edhe maj fort, nëse ushtron me nda një profi. E, duhet më koncentru pa tjetër.
Se me ka 100 shanse e kam pas e në si dash gollat. E mbrin prape. E në plus karton. Ka jo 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 jo. Qar fati e. Jej. Kur nuk qkon atë nuk qkon, në gjithë vetëm për atë. Ronaldo, bë, sa gjatë pritë dheri në pasim. Ky vetëm XXX dine, ben, na në një treqë, aha, XXX e në shut. Qfar pasimi i kalbët e, sa është normal kjo. Ej. Zinja to pasim da be. Se di qëfar është kjo. E qëfar fatë. E. Ej. Ja. Na vim me bov motivim, po ma kështu. Ta shynën, 37 minut, ajajajajajaj. Na u lodhe këto për para këto. Okay.
ka pagur e ferin. E ke qitë për dalë, sigur, të Sokol. Masi nuk më folë pa lidhje. Po, Sokol më s'folë pa lidhje. Po! Përshëndetje Shqipe! Ja tërtëm një. Ja tërtëm një. Oh, sa mirishte. Qita duhet gjithë me pas një modë që rinë deri në fund, live, po. Ashtë të vërtet. Maj madhi e fele me shumë, edhe mu, edhe ty. Ej! Sigurt ma pëtash edhe një. Sigurt. Hajde të koncentrohemi, t'ja këthim. Hajde krejt komentoni me fitore. Unë edhe besim aktiv jena. Po. Ej. No, offside. Offside, sa mirë lujtëm, be, shajze. Të shkojmë. Hej! Penal! Ooh.
si qëmar. Nej, ej, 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 ej. Ata në mirë se dëlluj PS. Oke, okay, Ali, fele më shumë që ishe prezent. Natë në mirë. Se dy ori në aktiv, une ti të bëni modë mu jo. Beni une, Besi, e di se je shumë aktiv. Unë ty të bona tash, ti hek disa tjerë, edhe di se 2-3 pi jush janë gjdoje shumë aktiv këtu. Unë disa ti hek se shumë veta s'kan ardhë ma, shumë moda s'kan ardhë ma live, që i kanë bo, edhe ato ti reguloj gada gada. Ej, nej, shtylla, ej. Shem një qar fati ka. Ej. Ajt. Haj. Nuk është normal. No, kujtja, Matlava më boni, jo unë të bona. Besi. Bernardo Silva. Hop. Ajt. Ej. Ej. Foul. Ej, no! Ah, me penalla. Në një që kamar flice, si zombit dukesh. Okej. Okay. Yes. Hey, copy. Poor Trafati. Hey. Ajde tash. Fitore tje! Ty prijet një kë!
një 12. Në karrier mode, jo që është në shumë vonë, ti boj edhe 2 fitore, edhe atëherë t'ja futim një gjumë, djemë se jam shumë i lotë, më nëzi që mbajnë sytë qelë. Do gjetë nale live se që sa uri në kalbë. Sokol, nesën je i lotë ose ashtu, ti mundesh ta shimish. Dikush tjetër do më shofe si luj unë këtu. Gjonja për vefte. Nëse nuk të pëlqen live-i, delen jashtë. Nëse të pëlqen shefen. Nëse duhet me flejt, shkon flejt. Apo jo djemë, se ka mirë? Getinjo, shumë pas më të njofë kur mos t'i shkan Elsoni, baba je, oh, falim deri qëmë t'judi. Edhe 1-0 minutën e parë. Gjë, hoppa, hajde lyqë qek. Ej, no. No, çfarë pasi? Hajtë Ronaldo. Dulë jashtë. Minutës më rriti. Ba Ronaldo Colasso.
wow, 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 wow. Tratë 10 veta për këqyrin 61 like, sa shkesh po. E na është në shumë shumë vondje. Si e bëjë Shqipën kur jep gol. Me R 300 stiku në djathë 2 herë për në të djathë me mbajtë. Të para herë direkt ashtu, të dyta herë me mbajtë për në të djathë. Do më thonë të para herë djathë, të dyta herë mbanën. Os Kristi. Hajde Kristi. Ja la la. Wa wa wa. Shumë i doft, ja. Bravos. No. Bravos. Hajde, opa. Adios amigos. Tageti ka mi hek do moda dhe ju bëj këta tjertë, valla, po. Djem, ato që janë shumë aktiv, ato i bëj moda. Ato që s'kan qanë aktiv shumë, ato i hek kretë. Zemre je bro, ti je happy, une jo, se su më ke pomada dhe plus une jam aktiv bro, në, se se beson, ok, për të vërtet. Qilu Mbappe, besi, inshallah, na qilu Mbappe, të ishte nice. Mu aktiv, jo, GG Brett. Për me. Aldi Gaming, përshëndetje. Oget, bënja një prank vlaut. Ekipën e mirë ka kundështarë, vetëm brojcin e djathë sigurisht të androhe. Ta shtje një tjetër, një të fortë. Ja thash, e disha, sigurisht të shtje. O, edhe Krajfin e ka. Qan Alonzo, Da Costa sigurisht ashtje.
Falë drejnë nga shi, mashinë vi ka cëgurë tankë në tërë. Alles fit. Ik ta në omstrujme rikti ka botë bëjni. Aber bruke në ejsik, pisi go drye rejke. Den finito pepito. Dyr vi gats. Morgen schaffe. Morgen keine Arbeit, doch, doch. Çfarë gode Obama Young sa u fuk. Që shtu duhet, i hawe. Obes, gjeti e din ka me bo mot. Hajde një gol shpejt. GG. Aj ma tërte një gol. Valdrin, jetzt nur für dich schnell ein Goal machen. Eine Goal machen. Offside, apo jo? Marasi! Duhet pa tjetër të koncentruem, se për ndryshe kylun mirë. Ta portierin. Se gjo nja që din me lujt e shutën gjdo her. Ka ana e shkurt. Do më thonë nësa është në djath, ka ana djath e shutën. Direkt. E patë si e lujta portierin direkt pe ana e shkurtë dhe një kapa. O, përse.
Unë ndala kompleta i ala lëvizën. Oj, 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 oj. Da. Hey, penal. Pse zbësh video vetëm live stream, arti në të ardhmen edhe video të bëj, kam bo e drejta, po se kam prej ala komplet. As penalin nuk e ap, oj, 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 oj. Push room, Fortnite! Shumë, shumë, shumë dobet kam lejtë, shumë dobet. Puuu. Plus e me penalli nuk kam. Aj, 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 aj. Hehehe. Çfar fati. Çfar shutit fliçt.
Vem tun tia goldje, aj. Ua Baldringashi! Pele me shumë zotit i shtoft. Vetë për Baldrinin duhet koncentrojmë ta është pa tjetër. Ej. Ej, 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 shem qar golli nuk e për katastrofë. Tash u dhi krit, ventun ta prap gol, prapa e jetën gol. Get this spot up, don't hit shadi. Ene pa fat, ene pa gjum, jo i koncentrum. Edhe me e prën 4 gola, katastrof. Ej, penal. Hey! Faul ishte, no, le. Nëse ka dhe e shefin, po... Lel... Hajt... Le... Qfar ndodhe? Faul, a, ej, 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 a sprej ka hit. Oh. Aj. Në me linën komplet, aha. Nën qimi.
kam pagurë ferin. Na, hajë qko. Le, ej, gjithmon e kap dikush. Shut se ke shut. Ishte lëviz portierin, bashkë ati. Re këse, heja, je mirë. I lodhe qumë. Pale sa shuta i kam pas. Po, dy me shuta, gol. As një gol. Tjetër shpejtë edhe një fitore edhe direkt në drum atër se nesër sabah jam në pun. Van Dijk ose Mbappe ka me qëllu të ato paketa dje. Po ishala delen Mbappe, se Van Dijk e kam. Ajde, babo, ala jam tuk qky, tuk qyr. Ala life shipe, hasta la vista baby, po, ala shipe. Sot pi bjen. Nesra, dhe bësht live stream, së di. Manila Godzilla. Hajt koncentrohemi pak. Ja, parës kështu shuta kur nuk ishin. Ata është Fernandinho me kamerë majit që kur normal nuk hepen golla, e hepen. A kur duhet, sejpen. Filemen. Hej, penal! Po! Po mos ishte kjo penal? Oh.
Adjen Refer Leshi. Ej, qëfar penalli nuk bori, ej, sa shë mundur. Ej, ku shute Ronaldinho. Nuk është të mundur kjo. Pi 5 meter në shtyllën. Pah, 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 lak, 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 lape, shlape, tup. A e din ose Ronaldo e je penaldat mirë se thyrin Ronaldo penaldo ose Cristina. Që tri orion të të këqyr, Evolution, YouTube, fele me shumë. Jem shumë, shumë, shumë te për i lotë jam. Po, i së mund nuk të koncentrojnë. Këtu e lujta portieri, se për të ryshe ty të gol. A qëmë jemi online, a? Bravo, se shuti. Nej, qëfar gol dhe nuk da. Kaa.
Shumë, më flitë, po. Dhe shumë flitë. Edhe ja ta mbaroj katë, që të bëhemi gol 3 atër, në gjumë. Jeti një shtyll për mu se na shqiptarët ma shumë gëzojme për me rogë shtyllën se me jam gol. Edhe sot e kam ma kodaj ta rogë shtyllën se sa ta jam gol. Se disa ere kam rogë deri tash. Ja shtyllën ku e roka. A thash unë e kam ma kolla e shtyllën ta rokë se sa gol. Çfarë gol e të ishte? E portier e mbrojta. Okay.
Bravo Van Dijk. Valdrin. Hashtag fitore pa tjetër. E bëj. Penal. Oh, still. Sa inqe ki monitorin 24. Dhe ju a luni me monitora apo me qfar luni? Kur luni FIFA ose Fortnite? Super Getty. E djem, faleminderit shumë që ishit live këtu, që ishit prezent. Jam shumë i lodhët, prandaj duhet me flejtë se nesër sabah jam në punë. Sigurisht ka t'jaf të hy 2-3 jet live, nëse kam kohë, se gjërë delit do shta diqka, po ta provej 2-3 jet të hy live. Faleminderit shumë që ishit këtu. Natë në mirë, nitë kalofshit sa më mirë. Tum tum, bye bye, ja.